Uamresh me metini djallajrije, vaj ka qitë pasor të dhije. Mërenaj ka qitë pasor të dhije, beqiro ka burzët nije. Mërë beqiro ka një burzët nije, dulë për vetove në për qarshije. Ku po nihet ky mot? Mare? Dulë për vetove në për qarshije, mos ma pot kun rjeqen me syje. Mërë dulë për vetove në për qarshije, mos ma pot kun rjeqen me syje. Hajde baba, mujte. Muta. Qa bona ka keja? Qysh be qa bone ka ke? E ti ku hamomi ke ma herët që të thira? Në qenef. Qa bone atje? Qa bënjere atje, po? Qysh qa bone atje? Në mot e bona, si e rrokot krejt pasha rizan e Zotit. Qysh 700 me gjithë të. Dy me det, me det. Kush e ka pasit shorë? Sadria e ka pos. Zoti pa vro mos e lasht. Pse mërë bo po nem qa ki? Ja pas kanë rru tehen muti. O tehen e ria kom gjitë si ka 3 vjet. Që kanë rrumër po që të e që shtë që s'di sa vjet që atë. Qysh be s'din sa vjet? Po që s'di sa që ashtë është a bob. E pse pelen një ashtë a peshe që ndrysh, krejt? Se kena lonë mërë në apotek e lonë. Do dru par dja par si dja s'di qa peshe të qka që të vërt të vërt të vërt me të shau shepretëshe. Qysh dja par dja për 2-3 ditë kë nuk ndrysh këtë. Që s'di sa vjet do me që ashtë që ti kur ke punu me të. Para 2-3 ditëve janë nise me punu që është të njëjta fjalë mi the. Që që bëta, mos ga bëni më kujt haletët me adhonë se japin rëjnë ja s'pi kthejnë. More vetë, vetë ja ke dhonë. I me diti Zotit se vallai i rrokot krejt. krejt. Apet jari sulmun atje, a nihen më rëka? Pedente se i selmun atje. Kush e selmaj? Atje më që në kop ata në me vete atje. Valla ilës po ki gole tjetër veç me kqyr ata ku janë kopë që janë të bo atje. Në pleqni. Rre mërë burë në punë tua, rre që sajtë Allah Që ila je të bo me që të besht Allah ile? Tu e dhenë. Pe dhenë që shtë. Kurrin, së s'ki më bo? Po, Po që 4 ditë një besht, bre, dhe e si e hongëtre, për i ditë 4 bisht a i bëjsha. Po i ke bo bo në për kata katole bo, që që kom dhenë, e kom bo për marak, që që kom elmu, e kom ndrejsh mirë. E ta, ditë e marresh ti këto, kom me të ndrysh, sakica, ku ki sakica? Sakica në altë që atje dikon. E ke po. Bismillah. E sa ditë që t'ju gjove që t'je se po pritej. Që veç edhe një tru gautë e kom edhe shkuva me si gjove. Si pasha Zotin e Që rrokot. ndres, ka cin luk që është tonë, Më Zotit vrau të qohën pi venit ta qes. Wow, çka që pasha Zotin. E, pa ta qetë bre rotë gjithë. U, ka dole, ka dole se do më myt. Pasha Zotin. Lak mi po të mas. Allah hile qa kije. Allah ile sem. Unë e më natje po në e gjallë nati, rotë kjo po vallahi po është edhe unë se lo. Loj të punu jam që. Po. Të do Vallahi jam bishta. ta cit ty edhe mu ka më macit të najtë që shtë. Po i qa me dhonë, po. Ja. Mirë bëll. Ha, ka ke? Pe si bëfti, ti ka ke? Në që sajde të o sjell. Sillë, det merën met, po ty bën ka qatë merën, zaj duhet, për me të merë met duhet me pas. Po e valloj ti na ke bo bëdall që është gjithë na ke thonë. E vallahi. Jo me pos, jo bone, jo ti e bëdall, ti zbyn. Se legojnë! E burr, E që që ku maru për tërë te, për të mirin i dalje. mirë e keq që ta si jem tu ti jem burr. Ka dhe po, më keni rohi se tash, sa me bo? Më jam mytë s'po moj. Po jo, të ku po do më të myt ma tepër Allah ila Zotit, gjithë ditën e got. Rrëplla atje, bërtit atje, dil atje, që atje me konë të bënu diçka veç kërë kërset lakareshi, jup. E ti, Je rrokotë, burr. ti po gjon vrejtje aty, po, në sjelljet mijat. S'po gjojnë të kam bobën sa kthej fjalën o burr, po më nol pak, në pleshniri. Allah, ila, po më kallëzë diçka. Do gre kështu. Veç mos më mrajt, Ha, që sa s'je lovre bir. që so? Po, Fiks që 10 ditë. vëlloj, veç për të kallëzë era e ka nisë për djetë. Po vjen gjithë ditën e gotë me gjo. Ku mos më mordh? S'përshën i ren. Unë e di bre qysh është një orë të era njërë pa lopë, ty po t'jera bagël bre bac. Mua? Po, Po vjen o bas, po vjen. Qëre? e, zoti pa të bra mos e lasht. Tre, këtër vend, ti të bogla e unë këtu. Vëlloj, po bëlle mirë. Qysh me bëlle mirë? Bëlle mirë, si tri leqe. E, tri leqofshin dreshtit, po ne. Po ju që dita që këtë gjetin e farë venit për shtatë shumë më shtretë. Vëlloj, bëlle era mirë, po vjen bëll. Që rrëmëllak më gnosh njëre. Jo, një orë të era mirë që ku e ki, veç me rej lukë qojt e hini. Jo, lugën, lugën s'pe, s'pe marr, po pe heki mollin e saj. Ka pe dhe këtu më s'mi lënë ullë atje. Shkuj me dhe të me të ti, si po shkon një zot. Se me nëzi gjeta qizmet, Ku po shkon tash Allah hile? të mos lija s'di a ka elektroda dhe të ma varit që to. Qyr, që ta që qete? Po më vynë bre, do kep kam i shtin të aman. Në shumë asë në qej. Bëma. Hajt. Qëre varit e thuj këto ku të kopet këtë se që kjo, që hyp kjo, nuk e ko heq. Edhe një, edhe një dy që të që që to, se ko e këto tjera t'i ko, U kry. mirë i ko këtu. Ani i thëm ti shtrëngon, edhe këto tjerat. Hajt, Hajde. mos u vënë, U krye, u bo, hajde. bre thësha që po vjera bogla këtu. Hy! Uh, uh, mos e losh, kanë zoti pa këtë farë veni. Ah. Uh. Ah. Ah. Ho! Ku a ka qëta? Malush! Ue, Malush! Ue, Malushu! Fale, Bob! Hajde, bëqiko, hajde! Ha, bre, qa ki jalla ile? Ue, bi ma do uj! Ë, Zotit, bro. Shre më dere me dresit. Qa ki, bre? Bi ma do uj! Sa të ka met në fyta? Ha? Në fyt ka meta! More nuk jam të hongër kur gjë pa në qenef! Ka dole burë se vabita, valloj, kë lyp njeri ujtë që kanë kështë jetë në fyt. E që mëre shka bi ma ujt? Që shkova, shkova, ka dal. Që tha të ka me të fyt? Të lëp, he birë. Që olla ile se. Ik pëshën e derën. Ajtë ish olla po pështën. A ki gati? Ish më bëre piktuhet. E, ku, ku me deti Allahit. Eh. U më kolli, bre. Uh, që më kolli, bre. Qa po më dezi kamera kështu? E lëshme, la. Huh. Malush! O, Malush! O, thi! Fale, Bob! Poja që ka, poja. Apet. Po që më prune, bre, shkrin. Uj, me të pruna? Mërierë, Benzin kë ka pasha zotin. qysh mërë me lone me benzin e shtrajtu benzinin 1.45? Po vëlloj të më kuqat në traktor mu shkuve mura. Sa u konë një evro kur prush makinë, pish ju shtrajtu e tash me, me la me benzin, a? Se koj ka bo vend këtu, për ma se koj ka so shtrajtu nafti. Ka pe. Edhe ka dalë, ku, ku e letë sigur, se ka konë këtu kohë me ta. Pe! Ujt me të. Gjithë atë hangë me benzin, me çka kije. Hë! Qa tha cigare? Ku, ku benzin? E more zet. Ka herë thëmë t'i kësha pas 10 djel. Këtybe. Ymrin më këshin hongër. Një kam që tu. Edhe ky s'ngon. Le që s'ngon, po më në është me mësu e ta merr për të kesët, më ma ka inati bali. E, që ashtu shkret s'kish pas mëjt, me i pasu në gjemë këtu. Shku në qa që përja, që aj, gjali vogël që i lu, oh, oh, babës, luj këtë top, besmiri, ah, more bir, more bir. E, që? Që kë? E vallahi kë për hajr ty bën vjen. Kë me një farë havadyzi. Kë eksperti. I, i çështjeve ndërkombëtare. O, be që? Hajde, Arif, hajde. Po ku je bre bes, po shallahe Se, si Qa kjo ollët? Kur qysh? Wallahi, o beq. Kore në bot, krejt ka tunin. Për shaki bre me atë gjallë, po shallahe në lëm. Shka jo ku epizota ti gjallë? Qa po ju bojmë bre? Kuku, kuku, kuku. Pasha zotin, po tera, po njët, në qiell, pjo vedeve. Po qa, qa me i bo, s'po ngan, ai thi. Qa po i thëm, bëth prap. S'ngan, e vallahi, Arif, lakmi ka eret marrë. E, për shka? Ti trej po të tret lanë dulën jashtë, as si ki që sajtë më hongër me ta, as me piskotas, unë një mut me të kërsh dojna më bostë. Po ja, bre beq. Unë po mërzit. Ti bile pe ki qëto s'po mërzit e sheq. E ti po mërzit është si si ki, unë po mërzit në që e kam, mut ti mut unë. Evo. Te valloj, biloj. Ja, e qova një shkollë me varit, rrafsh se tre sahat u shkue, a shkolla asaj. Shkollën? Po, atë shkollën. Ja. Oh, Pa i një luë dhe bo? jo, jo. A Allahu muj? pas një gjetë një rezet mirë, u knash. Po, valla, u knaqëm. Ku a shkolla, bre? Qëlla shkollë? Shkolla ma që thash me që me varit. Shkolla. Shkollën e kum shit, baba. Ku ne e ke shit, bre? Që ty në shta që apo cilën a përkatën që ta hekra shpëreta, akumulatora që si varsene që përshesin. Ku ku pasha zotin e zateta që ty, një shkollë që i kish pas qitë që aty për mi. Qaj, Allah, ja. Që një farë ta mi që, Po, shë po, pa fuelti, ja. E pash. Qysh më të që rrëmë zë të sytë më shit e shkollën, unë qava me varit. E shita me blej pa qetë cigare. A për she që shumë ma mirë të që i ki jashtë, e nuk bëhesh kohre me ta që e që më bërë. Vetë qyre që me dokument, një Po. paqet cigare shkollën, komple shkolla, 37 evre po ta ble 3, para 6 vjete. Allahu edhe 50 me pas ble, se kur thesha, kur desha atëherë me dol, po dal jashtë, po shkoj me, me djemë të me gjithë ja nise këtu në përabër, ja prezat zotit rre, boj tash. Për. Që? Unë nuk di ku pe merë Ah, gjithë të Ilja, material. Shkaj të bo, bas me këtë besht, shkaj të bo. Tu e ndresh. Qysh me të ndre që 5 dit një bish sakice, bre Arif? Që? 5, ku e ki sakicen? E kum shit edhe sakicën. E sakicën të ka shit. Qysh bre shet sakicen e, që po të bëj bishti tash? Ishte ndoshta e blej një, shak, një sakicë tjetër. Kom ja shit cigaret i drizit, i bëj pare të shkej blej sakicën në re. A ke Duhet me këshyr, pos. Shorën, a e ki dorës atë shorën, a e ki, a e ke Ku, ku kqyrë. mos e ke shit shorën? Ja, shorën s'e kom shit. Pas E, pa, e po, dresh, si ja e bona drejt. si Që gjë. 4 vjeç aty mbeti edhe kur vin herën e ardhshme edhe apet kom i shit edhe ata. Pa i shorra si ja bën gjysë paqetë të cigarës, e vëlla, si për qatë jam rritë një paqetë. Ke- Gjys, gjys. I Beq, ke shtu nejtë porzi që tu. Një që tu erdhe mur një kacin, Ku e murë kacin? që tu e mur kacin edhe dulërat e poshtë. Kacin të ema? E ko një anën që të në koftë të bërrihet kacinja që të ke. Tha do ple, do A ke ple. po bre kush e ka morë kacin? Se kom po, po. Por baki kë e ka qu i ka thonë shko merre. Mos e ke shit për heker? Se kom shit për hekar, jo. U të thash kur vin herën tjetër kom i shit. Kon kemi shit bre? Kacin. O beq, apo më gënë diçka. Pasha zotin, më pas shit edhe ti për hekër, kë ko ka konë të të shit edhe ti. Pasha zoti, Arif ti po thu që është besa që qaty me ti pota. Allah ile me gjare fa ja orë me shtina e fitme, e me nejt me bobën a. Po jo bre bac, po tash, që, pse a se kishe shit këto ti, më pas shit për hekra? Jo, më qysh me shit mër bobën? Po që shi shit atë të bobës? I kom shit, sa s'po na vyn. Po dhe boba thu s'po më vynë. Jo, boba po më vyn. Ha? Bëllë Pasha rokade po e kom zoti, bobën, po. do të me moj. Shëqër që nuk shitet boba se ky më ti më ke shit dikun. Jo, be se s'kisha shit, Allah ile po t'ka hine mene. Ky të qysh të të fol. Jo ky pasha e diçka që po fol. Ja, hajte se qysh të S'flet kë përmesh. Mos më shtim me fol Allah ile. E që që shavikaci që që te, te Ha? shpia, te shpia, shavikaci që te, U mos me vikot Allah te ile. ke te qenefja, ku ke e Që ne kesh e lipa ujë dhe gatë ka me të fëta që po të vynë. Që që ti. Aj, subhan Allah. Tash nuk jam bre tu hongër këtu, po që banirin që nef. Ma bje, Bobës. ma bje ka qëtën, tu e love shumë shkaj ke flat. Vyt, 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 vyt. Kur i marrër benzin. Ku, ku, benzena? 2 litra benzin unë Pa jebe të mirë. Pa e di veç lufta që jo të bëha që sa ka hy benzini, ti 2 litra benzin ja ke qu. Wallahu që jeni rrokot, jeni rrokot në pleshnimën e burr. S'pe kon këto për mas, pe kon benzinin. A gjegi për një me? Ore, ki këto gjose gjetë ve shumë djeg, ke ka pak, po 2 litra benzin ka një 45, 3, 70, po bojnë! E shes kacine ta bi benzinin apet, mos e bë marak. Kuku, bes ti shakon pak natë e shkrejbzën. Me po më qumë vazhdo si kire bligerurin, si e pa të gjuhe. Kuku me pas, ka shkrejbzën që aty. Pa, pa. Magjie, kon gjë. Au, au, au. Allah. Allah i ke loti me benzin në here, Ja kor. me nafta. Ti sh- A nashta të krokon lirë. A, Po dhe ti rafakalijet e lo me të lirë, a mu mbje me lo me të shtrejt? Ka një 45 benzini. Si ashtin edhe pak plak. Në ty me veç, po ka vy edhe shkrem se në birë Po, më ma dhe- pru, ma ja, shenefit, pop, e me të më qu si raket, për Ti hanë. kur e dhezë cigaren ti ke tu koll çaty me cigare bre. Ti e di që në ma, mas, mas shenefi edhe zi gjithë. Kur na ka ronë në habita. E, donin apo më kallëzon draj, donin apo pin qenef, kallëzon draj. Kush apo? Ti, apo pin qenef, Po donin. më lloj mas lezeti vjen që aty me dhez. Pasha zotin. Pasha zotin. Shkoj me një kuresh minatri, beqo, a di, Të i dhonë zërë të ngri. Ah, më kënos. të më shepi babës, vetë se jaj timi dalke, bo, bo, Që qape timi, se. baba jem ja bëj kerametlia, e, thoj ke anisi që aty do me dal treni pi, pi qenefit. Wallahu jo me gjare. Mus ma kap ke es që ti mi jebu të dol. Aj, me det. Një ditë u buna marak për të, po të kallzoj drejt. Në saat e gjysë që sajtë të sjell na për bër, të e lyp, të e lyp, të e lyp, thash ku. Të shkon shkun që ne aty kesh dhezë në cigare, kesh panzon gjumi të pitohen. E unë e bënë marak për të. A. E ka cila ky sill mua. A pa të unë gjmirë, Allah ila të. Po pasha zot edhe me në birë ma qitë në men që unë e pitë duhën e bo, e, unë a kënosi, ta mut, kjo vetë ke qa jetë bo, bo. Të menu që po hona i sen aty. Unë për cigare, thësha. Allahu billahi. E, more beq, që shpo na kujtohen do. Të kalumet, bre. Vend se ai muti me orë me përzi këtu, duhet me përzi unë. Ngo, po na marrë beqo. U mor paç Arif. O bej, Fol Arif. a e lodh? Boll vallaj. A bon me të vet diçka? Bom bre Arif, fol. Po nale ti, s'ka kështë të mgue. Po do Arif që më këtë tesh. O vlo, a ta pin kualt duhonin? Arif a je bo budalla çka? Çfarë pini more kualt duhonin? Jo se pin. E lëpt? Çka bre lëpt? A ta pin duhonin? Po jo Arif. Atëherë ngoj se t'u kall ahri. Çka u bo? Ahri t'u kall. Ishin tu ta pi lëpt e kualt duhonin. Po, Ngoj, ngoj. Po. E, bre s'di qaj ku. Deri në fund katunit kesh. S'mujta me shit edhe qëtë kolicë, s'di qaj ku. Ku është more bomba e ma thu. E, të nalna këka një rreza e mirë shtë. Nalna shtë pasha zotin. E kënoqi lënjë alasët. E, s'di qaj ku. Mërë të këshyre. Pasha zotin edhe 18 cigare i pasna. E, ishalla më dolin bëllë. Të dhani mërë dhe pak që të bërë se. Aj, boba e më rëkoshë zët e krejt. Unë i shorë dhe me Arif aty, kishë be full naj fjollë të mirë, djemë të vetë punë të lugë, atje në Gjermania ku janë, këtu ja bëj këtë, ja nena, ja kënena, të full. I me det. Se e të bo që të? Për dhe në që të besht, bo. Halo me beshta? Halo, vëlloj. Ama që ka? Oh. Ama bishtin? E ku ndrejsh mirë? Fort mirë e ke ndrejsh. Dërzoj armët. Që, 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 ho. Dërzoj. Po, e, çka tash? Qysh mu ti mshelet që kum harru. Qël ma. Që? Që të? Që ashtu? Bire që ka? A, po pi duhan që ashtu halo si gjithë, po. Që ashtu po pi? Po, a? Po. E kur pe pin kështu cigaren, a pe gjun halo freski kështu piu. Valloj, ko marak mo, që ashtu kur e pi, mo ata timat e fundit. Po, po, e, e kom vrejt që pi jep, kështu ka pak piu. Se me qa kjetë, qa mu ke pik me këtë cigare? Qysh qa mu ke pik? Qa mu ke pik? Pa je bodoll bre ti? Allah, Allah, pse more bodoll qatë bona tash? Sot ka ke pi cigare për shembull, ai ke ro ka ohri aty dhe atë kanë duhet bash që aty të ohri mi abo piu. Të në ditën që atje kom nejt. Ku? Që aty nga të ohrit. Edhe u shëve dhe në fund katunit dhe pu është atje. U shëve, a? Po. Po e dina bodoll që u ka ohri bre? Që me ohr more? Ohri jën! Po qa me bo tash? Ka... Qa me bo, ta thej këj, ta thej majmon. Me gjarif! Shakin, shakin, shakin. Po ma rif që aty. Ko doli more, ka doli, ka doli, ka doli, ka doli, Çka ka bo? ka doli more, bo! Moj ma pak, moj ma pak. A pi duhen të ohri ma? Po s'pija burr, po ka doli që e tranu more fleshni. Moj ma, moj ma se të bëj, ti. Silli, silli Arif. Po me gjarif! Mo po zotë mos! Mo mo! Vesh pak, vesh pak. Vesh pak, ka dole Mo vesh. bëra një tranu pleshnia! Ty, dhimë. Ti pshoj orë. Arif vesh pak shëma që ka. Bëra një tranu pleshnia! Që? Shtyp që nej. Allah, në duart tonë. A veç që Po, është po, i valla jami. hile mo. Shuj pa them! A veç që është i jami pisjell që ashtu pa dhim ta? Pa ta ka kall orin. Qëre, a ma koll, kjo as ma koll, nuk ka problemi ju ati. Që nuk ka mirë me sill që ashtu si, si me koni huji. Po thash dhimë tyje. E ti myte, a? Po, ti pshoj. A dhim A të pak, opus. po që së më dhimte, a pak të do ka të na që fësh, Allahut vroftë. Edhe më më sjell tash. Pas mush këto beq. Ngu e mërë bobë që ka full. Ti mirë e morë men para 3 vjetë, ai, ai i vogli ju e ti kërboni problem, dy shuplok veç ja dhash, edhe i shkelëm. E pse shka do me thonë? E ti ke të myt këto. E më se shka Shumë, po tani? valla hile shumë. Mo më më Qysh në shumë? Mo më se E, myt, çfarë, më se çka? ka tut. Jo një vetë Allah hile. Ik më qeni tranu pasha në zët. Qysh he, po qa për i sjell djallit tem si me kun, Po thes. ka zotin ah peti si. Kujt do i sjell? Që ti? Këna mëre? Më mirë se po tham atë. Ej, ej, Që duhet? ej, nalu, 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 ka dal. Me gari, nalu mëre, nalu mërë zët, jo vrom, plesni mërë zët. Nalu, ka dal. Nal më zot, jo bro. I ka nena më. E se shtu pasha zëvë. Nuk u konë ke Sharif nesta me ardhë me mu. A po vjen nesta shkojmë bashkë, një farë veni. Ku më bëjq? Ka me qu luë për me mojtë. Të kosh? Të të azi me kesh një mëzat mirë. A që nalta? Po. Allo, a më qitë në Po, po, be! Po bre edhe në Po, be! Edhe shetit që drejt që kije bre. A të kanë reja? S'u ka re kërkush. E që kish më vërtet? Erdhën ata mutat. Se të muta bre se kallabllakin bo. Gazetort. Ha? Gazetort. Qa po duhem bre se se janë të nalë shu derën për ditë të farë gazetar. Dëgjoj, ka të unë i madh dhe në orë me këshyrë, a kona i sena që ka ua. Shko Ku thu janë? ju, Ku janë? Të orë pusht. në të shkon, në t'ju thot, në të shkojnë, a që në Iran, jo të na Jo, këtu. jo, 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 Farë punë të na. jo, bre, Në Iran. Arif, nga. E, qyrë, ko. Shkuj bre. Hajde thuj, hajde se këtu janë thuj boba me, me migjen. E, Arifët janë lëshojmë një variant aty në gazetore. He? Unë e këshe spini, këshe unë i shërdhaft. Ani, valla. Të shti ka 5 herë dhe të ma qetë pyetjen ai. Dhe të luë, dhe. Pasha, pasha shto bojë. S'po kene, thuj? s'po kene punë tjetër. Shka kishe spadina na. Thuj, hajde se janë boba me bolin që aty me migjen. Thuj, Shko, shko. hajde. Përshëndetje të nderuar, si jeni? Qa po thet? Po thot si je? Përshëndetje i nderuar, si je, si kalon? Përshëndetje. Mirë. Përshëndetje djali, si A kalon? je mirë? Mirë jemi. Ju juve si jeni, si kaloni? Pe shijoni këtë ditë të bukur me diell, a? Qa po thet Arif? Po thot a jeni mirë. Hajde me ti djalë lule që hajde se përzohesh Jo, atje. Zotri, të lutem, ai është kamermani ynë nga televizioni. Qa po thet Arif? Kamarier. Zotri, kamermani jon i televizionit është. Ke parasysh? O, kamerman është o bob, inqizën. Inqizën e qesën, në televizor kanë më të qitë. Darsma. Po losh. A sot të thonë, a si në restorant kamerman që punon, çka punon ai? O, ju kamarier. Jo. Kamerman, në televizor kanë më qitë. Që të sërë. E, që në rrokot. Po, Do më dëgjoni një minutë. Të fillojmë emisionin dhe Po, na pastaj po i thon, unë do t'ju pyes. ha? Shu, se sa të thonë që është. Kujna i tha bre ky? O, ju, mut, një minut. A minut. Do më dëgjoni një minutë. Sapo të fillojmë emisionin dhe pastaj unë do t'ju parashtroj pyetjet juve. Ka mundësi? Vetëm një minutë Po heshtje. thot a bën me të vetë diçka. Pastaj zotri. A, po, po. shiqo, Pastaj do t'ju pyes. Po, ndaj? bob, Tani, vesh një minut shune. Një minut. jemi gati? Mund të fillojmë? Në rregull. Shikues të nderuar, përshëndetje. Jemi këtu në këtë fshat, sot me këta fshatarë të këtij fshati, të cilët do t'ju pyesim për jetën e tyre se si e zhvillojnë në këtë fshat. Pranë nesh e kemi zotriun në fjalë. Kush jeni? A mi ka ka ai Prezantohu, të lutem. Kush qa je? po thet bre Arif? Po thot qysh e ki emnin? A unë jam Beqa. Beqa. Po. Juve? Una? Që të kanë zonë Beqa. Zotri i nderuar. Arifi vllau jam është. A ju jeni vëllezër? Po. Respekt për juve. Po, Shiqo, valla. Zotri Beqir. Që djali jam. Ato e kom bob, këto e kom iq. Gjal vlavi unë e këto e kom. Që, që ton. Ua, sa të mirë që kanë. Zotri i Mos nderuar. gërruj bre se na hongre me të. Po ndrejë bre bob. Kështu po çfarë po të vetë ajo lajle. Zotri i nderuar. Be, ma losh Mund të pak. më tregosh se si kaloni në këtë fshat? Qa bëni ju në një ditë të zakonshme në këtë fshat? Si ju shkon dita juve, për shembull, si zgjoheni në mëngjes? Çfarë bëni tër ditën? Vesh vesh edhe të kisha marrë vesh çfarë po thet. Po loja, sun që të sun e mora vetë. A bon me bacë edhe një herë, e ma ka dal, ka dal. Se na të dytë gati edhe sni. Mos pse po gutesh bre burra, je për gut Po ai rrajn, sanës. po rrajn. Ha? Bob, Shuj beti. po të vetë so vetë ajo në katun. So shpijene, qa bëni gjithë ditën e gatë. Ja mu ti thi, ti nuk tha gjithë që të muhabet e tha. Që gjithë që të më fëlli. Qëre, na këtu jena mëti, smohet me në që jena na mëti, bobe babgjysh kësaj dhe jena rrit, në për këtu kodra në këtë katun, edhe ka post në paralutin vonë dikun 600 shpi. Ha, Po, sa rran. mirë. Tash jenë me dikun Po, rrajn. një 300, që po thu be djol? Fol, fol, bob, veç i kallzova diçka. Tash jenë me një 300, po edhe që ato 300 dikun një 200 janë pa banushme se janë dalë jashtë, Allahu i veç një rrajti. 100, që po thu be djol? So shpi, so shpi, kallzoj. Veç një 100 ka banor, edhe ata ma shumë rrinë sheher se këtu. E unë që të me Arifin, jena standard, na jena non-stop kësaj dhe na se lëshojmë venin tonë, Vlla e kom, vlazni. Më vjen mirë që jeni vëllezër. bashkë rrim këto. Po keni bakti apo merreni me blegtori apo me bujqësi apo me ndonjë gjë tjetër pasi që veç jetoni në fshat të nderuar. Po, sot bo- e thash të. A bën ta vejt edhe në një herë, bejsh se që të së në mora vesh. Po të që ta me dhi dikon, qka. Jo, zotri, e S'kena kisha, dhina, e e. kisha pyetjen për kafsh. Keni kafsh shtëpiake? Dhi po vejt. Ua me gjarif, A, po, po, nga, lë pa kene kuaj po të vetë. po, po, Janë. Edhe dhi. kështu. Kena pos, hënë dënë, na kena mojt kuale, lëpe, bëllice, dhene, dhije, kreti kim. Allahu i rajti. Dhe s'po rraj hiç. Boj, po, me këto jem të fol. Kër kom shku në veç atë shpia i veç atë Zdia kohë. e morë vesh se thash, që krejt dhije i kim, në fund thash. Zdia sa e morë bon- vesh. Nuk të kuptova. Kur i shkosh nderuar, asone- më fal. Thash kem, kena pos lëpe, kuale, bëllice, dhene, dhije, krejt i kim. Domethënë është kultivuar blegtoria në fshatin tuaj. Në fund të kallzova, dhije, krejt i kim, ose më vetë kurgjë. Ua se janë para shpirë, s'kan këta veç që shpirë që e kanë, edhe shtë tesha. Sen, janë rëkot, Zotri këta janë i pleq. nderuar, Je i shkolluar apo Jo, më çfarë shkollës na ka lënë baba kur me shku në shkollë. Që sajt na përkatën gjithë ditën. Zotri i nderuar, përse nuk e keni lënë djalin që të shkollohet dhe të vazhdojë studimet? Cilat shkollë? I ka shit për hekër. Të shkollohet zotri i nderuar, të shkon në shkolla. Mos ju kallzë hall keq ka kena bërë na shkollë. Për Për shkollë, shkollëve. A jarë pi shkollëve në erë, thuj. për shkollë po të vet, pse s'm ke çu në shkollë? Se më rëbet qupa, ti sa ka cje, po shko vetë. Kallzoj këtina, po s'm ke lënë. Zotri djali po thotë që ju nuk e keni lënë që të arsimohet dhe ka ngelur mbas me kohën. Ish më këtina nuk i dalë këtë gjume, ata ato shka ishin shkollë në 8, ti dalë këtë 12 Vallohi, saati, po rram. po. Ku ka po këtë 12 më shkollue? Po rram. Unë me zërë se në qaj. Çfarë desha të pyes? Përse mali atje është i prerë zotri i nderuar? Përse është dëmtuar natyra sipas ju? Silikoli. Mali, mali është prerë zotri i Sa nderuar. po thet për për? Molin, molin, po thot kush e ka pre, pse u pre moli? E këna, e këna Po pre. vet, po vet për molin e aslonit. Ai molin e Këna pre na aslonit. se dimnit ka nevojë të merr ftohtë, Duhet bora, ata, diç me të gjare. bëhet. Ka nevojë për drunë. Sot aslonit. Aslon? Që fokusohet, që 200 nga aty ka, dy kaftore dhe me nxi po nxehet pasha zotin. Po e keni dëmtuar gjelbrimin mor zotri, e keni dëmtuar natyrën mor. Kush e ky gjelbrimit? Po vëllai këta zullum që orën kanë gjithë. A pe gjef Gjithë. gjelbrimin. Pe që mbo me ditë për vete. Po. Që ky gjelbrimi na me. Ajo në Zvicër është ai. Zotri i nderuar. Gjelbrimi i Ahmetit, ajo shku që 4 vjet Zvicër i kanë dalë me letra me krejt. Se 4 vjet. Kanë shpifur edhe këta. Kush ka pordh? Jo asgjë zotri i nderuar. Të Ua, çfarë falenderoj po- shumë. ngoj, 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 për çfarë po fjalimin që bëtë deri më tani. Ju falenderoj ja ku e ke dorën dhe ju përshëndes. Po ec, po ta lyp izën. Respekt i nderuar zotri, qen ke burr i mirë. Na shtat kena shurdhu pak për na bë Respekt të Allah. burr. Qen ke burr i mirë dhe ti. Na keni show. Nuk këna këto Ditën e mirë, Ditën e mirë, Falë mirë. Ali Bey, që na Na kanë në show. ka do mos o gëtë se kemë dhe na do pyetje tënat. Po vet valla, vet. Urdhëro zotri i nderuar. Qa pja u merr juve mrena për këta atje që apo garantojnë se ta kanë garantuar hiç. Për çfarë zotri të garantojnë? Për çfarë e keni fjalën? Irani. A kanë gju granata? Granata, po garantojnë ata. Për granata, për Iran, se ju Irani ka apo hi. garanton. Pleqve e ka rrëk, që ke, që ke gole e ka rrëk këta. S'kan qa me bo tjetër. Po po thënë sherri ty në s'tajtu nafti. Shikues të nderuar, po raportojmë drejt për së drejti lajmet e orës 13. Qa hutova mor çfarë lajmesh tani? Jemi në teren, po, mor edhe? të lutem pre këtë këtë pjesë. Lajmet. Jemi duke e përcjellur situatën. Ke parasysh? Jemi në përcjellje të situatës. Apo me asi apo ga, garantojnë ata. Irani. Kush po Izraeli. fiton? Kush po fiton? Qa po ta merr mrena aty? Mor zotri i nderuar, unë nuk e di kush do fitoj mor aty, se ajo është luftë, mor nuk është është gjenocid mor zotri. A unë a po do me të kallzu unë kush po fiton? Qëre, bi bi çaj de. Këta që po shesin naftë. Allahu E pa. kanë shtrajtu e po Ju fitojnë e dy din. fish. Asnjë unë se din. Ja bi çaj de. Po sha zoti po që. Mos bo be mos e se din. A, Malosh. a lova bethën me benzin më E herët. ke lo. Se po më nin kë. E çka u bo tash e ke lo? Pa lo po më djeg. E qa, qa ko lidhe që po djek? 1.45 benzini. Thash e shes kacinë ta blej benzinin. Të nderuar, merruni vesh ju me benzinin. Ne ikëm, ju faleminderit shumë për intervistën e dhënë. Mos e kni Ditën e bacë. mirë jana. juve. Mos e kni se sot ju një kërko, shkoni ka dal ka dal. Po në rregull, o miku, në rregull, do ikim edhe ne. Hajde Ditën e ikëm mirë. ti valla. Hajde si kom punën. Mbaruam. Se dal ti përcjellë. Meru, Hajde ti përcjellë. meru me zotin për pagesë. Pa thash be thuje me Pagesë, pare. Poli. bojnë ai. Vesh ti përcjellë po. Çitash po vi? Ka dolën herë. Hesni, hesni. E mara Arifa, peshe që jam këna gërdit intervistën, që ta me orë me në morë intervistë, më kurja. Allahi, po, t'jap ke bon 8 me 1. Edhe për që ta lypa porë, unë e thash kisha din, të thëjnë ta për bëj kanë me porë dhe zvin ma. Allah hili alo që të alo që atë llafin e të e kojta. Po, po t'ja, Allah hile që thëjsh, na thëjsh, vallat, bodallë me ishin që ata. Ku, ku, e kene tranu njëre mërë, po jo ajnë në vete. Ai Allah bëll mirë jo vetë ke, për mal ta slonit atja ku me dit atje, jo ja bëj shije benzini e s'benzina. Ai bëll mirë jo vetë ke djauli. Po rrinë ta mërë, po që manike mu që po vetë. Allah, Allah. Thash t'jav gërditi, mos të vinë më me na lodh, bëhe këtë. Ja po, Zvin mo. Edhe pare ju lypë. Sta mos të vinë. Allah hile, ajo, tha, me porë i kanë intervistë. I thash. Vallah edhe Po një tjetër pas, herë. një pas që ndhonë në një. A te dhanë porë? Ky Po jo më çfarë por Allah ile e tranut, e tranut njerën. Heci. A ki E kap ke cigare? kryt. A ki cigare? Cigare A ke shit në sen ma? S'kum shit na sen. ikën, Edhe na 18 cupa i kanë i jam të i ru. Shiti, shiti. Ti djolën që tri ditë kolicët se kum po, shumë i dyshim ti, mos e ke shit. Vallah e ki shit që atë të shtekin në vënd livadhit. Ku ke lënë kolicët? Kur E të kum ke- shit. Ha? E kum shit. Që? Më se kum shit më ta. Po e kum shit. Mo, mo, që taj, mo, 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 ka, ka shit se s'ka pas cigare. Mo, pre, mo. Po guma më rere e po dhimet. Ik se pasha, Pasha, zotit, byt, ik mos, nën, nën.